para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Katër shenjat e horoskopit më të vështira për të kuptuar. E kemi kaluar të gjithë këtë. Atë momentin kur sado që të përpiqesh të shpjegosh tek të tjerët, duket sikur nuk të kuptojnë. E nisi me gaforen, e cila një jetë ndryshe, si edhe një nga shenjat që ndryshojnë më shumë. Ajo përjeton keq kuptime edhe për shkak se shenjat e tjera nuk janë ndjekin dot ndryshimin e prapritur emocional dhe nuk ja kuptojnë si e kanë humorin. Akrepi, e adhuron intimitetin dhe kërkon t'i mbajë informacionet për vete, të mbështjellë në mister, të lidhurit e kësaj shenje, e kanë vetë tendencën që të mos kuptohen. Britsjapi, nuk kërkon gjithmonë të integrohet, për këtë arsye në disa situata, mund edhe të mos kuptohet siç duhet nga ata rreth e qark ti që nuk gjenden në një gjatësi vale. Ujori e sheh botën ndryshe nga të tjerët. Idetë e tyre janë zakonisht unike sepse kanë një gjuhë të vetën, kanë mënyrën e vetë të menduarit dhe nuk i justifikohen njeriu.